kur kanë mbetur rreth 2 muaj nga zgjedhjet e parapara lokale në Kosovë, kanë filluar të bëhen publike kandidatura të ndryshme në këtë rrafsh nëpër komuna të ndryshme të Kosovës. Një gjë të tillë ka bërë dhe kryetari aktual i komunës së Kamenicës Begzat Sinani, i cili vjen nga radhët e Partisë Demokratike të Kosovës në këtë komunë. Në një prononcim të veçantë ai ka konfirmuar kandidaturën e tij për një mandat të ri 4-vjeçor, duke theksuar arsye të ndryshme, përfshirë edhe projekte të realizuara, të cilat ka thënë se e bëjnë kandidat potencial për të ballafaquar me sfidat të reja si kryetari i komunës, duke lënë të kuptohet se për kandidaturat vendoset në nivelin qendror të partisë. Çështja e kandidaturave është një jargon, domethënë që e përdor çdo kryetari i komunës ose çdo pretendent për kryetar të komunës që vendos partia. Vendosin strukturat e partisë, por unë po them shumë publikisht që me punën që e kemi bë, me afrin që kemi pas si kryetari i komunës me qytetar, me raportet që kam kriju si kryetari i komunës në këtë mandat, me autoritetet qendrore, me qytetar, me faktor ndërkombëtar, standardet që kemi arrit të krijojmë investime dhe realizim projekteve, për shembull komuna e re, palestra sporteve, parku i qytetit, edhe projekte tjera, parqet në qytete dhe berivojtës e tjerë, ujësielsa, në infrastrukturën për gjësi, unë mund të them, zbutje e shpenzimeve në 50%, heqja luksit që e kemi proklamu dhe gjatë fushatës elektorale, lën që të kuptohet që kemë bëj me një kandidat që mund të balavachohet me sfida të reja sa i përket problematikës në komunë. Sinani më pas është shprehur decidiv se pret nga partia të vlerësoj punën e tij në këtë mandat qeverisës për ta nominuar sërish kandidat për kryetar të komunës së Kamenicës. Unë them shumë publikisht pres që ta marrin konsiderat struktura e partisë që ta vlerësoj drejt punën, dinamiken, angazhimin e një kryetari të komunës kësaj herë të komunës Kamenicës. Po, jam i gatshëm edhe për një mandat 4-vjeçor, ka thënë decidivisht në fund Sinani, duke u përgjigjur në pyetjen e drejtë për drejtë në lidhje me kandidaturën e tij të mundshme në zgjedhjet e reja lokale të parapara të mbahen më 22 tetor.